Përshëndetje nxënës, mësimi për ditën e sotme në lëndën e matematikës për klasat e nënta kemi planifikimin dhe mbledhjen e dhënave. Atëherë statistika është fusha e cila na ndihmon që neve të mbledhim dhe të interpretojmë të dhëna. Pra siç thash, me anën e statistikës ne mund të mbledhim të dhëna dhe më pas ne mund të interpretojmë ato. Këto të dhëna mund të jenë diskrete ose të dhëna të vazhdueshme. Të dhënat diskrete janë ato të dhënat të cilat marrin vetëm disa vlera. Pra, vlerat e tyre që ato mund të marrin janë të kufizuara. Për shembull, numri I fëmijëve në një familje është e dhënë diskrete, ose masa e rrobave që ju të veshjeve që ju përdorni, janë edhe këto janë të dhëna diskrete. Nuk mund të kemi në një familje 2.5 fëmijë, apo nuk mund të kemi në një familje 1.5 fëmijë. Gjithmonë numri I fëmijëve është një numri plot. Ndaj dhe këto të dhëna klasifikohen si të dhëna diskrete. Ndërsa të dhënat e vazhdueshme janë ato të dhëna të cilët mund të marrin një larmishmëri vlerash. Për shembull, 7 lartësia e njerëzve është një dhënë e vazhdueshme. Pra, 7 lartësia mund të jetë, supozojmë, 1 metër e 63 centimetra. Atëherë, për të mbledhur të dhëna, kryesisht përdoren pyetësorët ose formularët e grumbullimit të të dhënave. Atëherë po ndalem pak tek pyetësorët dhe më pas po kaloj tek formularët e grumbullimit të të dhënave. Duhet kemi parasysh që ne kur ndërtojmë një pyetësor, ato të jenë pyetjet të jenë sa më të thjeshta dhe sa më të shkurtra. Pyetjet nuk duhet të kenë dy kuptime, pra kuptimi I saj duhet jetë I qartë. Gjithashtu, kur neve bëjmë një pyetësor, ose kur përpilojmë një pyetësor, duhet të kemi parasysh që me anë të pyetjeve nuk duhet të avëm në vështirësi të intervistuarin. Një kriter tjetër që ne duhet kemi parasysh kur ndërtojmë një pyetësor, është që pyetjet nuk duhet të ndikojnë në opinionin e të intervistuarit. Dhe kriteri fundit, që sugjerohet që ju të keni parasysh kur ndërtoni një pyetësor, është që përgjigjet të jenë të shpejta dhe të shkurtra. Kalojmë tek formularët e grumbullimit të të dhënave, ndryshe quhen anketa. Për të përpiluar një anketë, ne duhet të kemi parasysh 4 hapa kryesorë. Hapi I parë është që ne të bëjmë një pyetje. Pyetja që neve do të bëjmë është në përputhje me qëllimin që neve kemi. Pra, qëllimi është ai që përse ne do t'i mbledhim këto dhëna. Supozojmë në një dyqan veshjesh, një qëllim që mund të ketë pronari, është që cilat veshje shiten më tepër, veshjet e meshkujve, të fëmijëve apo të femrave. Dhe për këtë ai do të bëjë një anketë. Pasi të kemi vendosur pyetjen, gjithashtu do të fillojmë që të mbledhim dhe dhënat dhe mbledhja e dhënave përkon me hapin e dytë e përpilimit të anketës. Atëherë të dhënat tek hapi dytë, pra tek mbledhja e dhënave, mund të kemi të dhëna parsore ose të dhëna dytësore. Të dhënat parsore janë ato të dhëna ku ne arrim që ne t'i mbledhim vetë. Pra, mund t'i mbledhim vetë këto të dhëna, duke I siguruar nga vëzhgime që bëhen drejt për drejt nga ne. Kjo ka edhe anët e saj të mira, por ka edhe anët e saj të këqija. Një ndër anët e mira është se këto dhëna janë besueshme dhe nuk ka nevojë që neve t'i verifikojmë, pasi ato janë parë vetë nga ne, por një anë negative e tyre është që kërkon shumë kohë. Kemi dhe dhëna dytësore, thamë, tek të dhëna dytësore ne mund të asigurojmë informacionin në përmjet një të dyti. Dhe kush është? Është kryesisht interneti, por jo çdo gjë që neve mund të marrim në internet është e besueshme. Ju kryesisht mund të merrni si përfundim, pra mund të merrni përfundimet e një studimi të kryer që është I besueshëm. Gjithashtu mund të merrni dhe informacione nga fletoret zyrtare ose dhe nga protokollet. Është shumë e rëndësishme që tek mbledhja e dhënave ju mund të merrni një kampionim.
është e pamundur që ju të punoni me gjithë popullatën. Pra, për ta kuptuar sa më mirë këtë, mësuesja po e konkretizon. Tham edhe njerë që pyetja ishte të gjenim se cilat veshje ecnin më shumë për të shitur në treg. Pra, ku shitej më tepër? Veshjet e fëmijëve, veshjet e femrave, apo veshjet e meshkujve? Pra, ky është një studim që donte të bënte pronari dyqanit. Atyre, për këtë studim, ai mund të mbledhi të gjitha faturat që nga hapja e dyqanit edhe deri në ditën që ai vendosi që të bënte këtë studimin. Mirë po kjo është një periudhë relativisht e gjatë dhe kërkon shumë kohë dhe kërkon dhe shumë mundim për të nxjerrë përfundime. Për këtë arsye, e mira e të mirave është që mos të merret me gjithë këtë popullat faturash, por ai të merret me një kampionim. Pra, të marri një kampionim të këtyre faturave, zakonisht merret si kampionim, merret 10% e popullatës. Kjo nuk është e prerë me thikë, është relative, dikush mund të marri më tepër, dikush mund të marri më pak. Po, kryesisht, në për studime statistikore, për të nxjerrë një përfundim sa më të sakt, merret kryesisht kampionimi sa 10% e popullatës. Atyre, te kampionimi, pronari mund të marrë ose faturat e një jave, mund të marri ose faturat e një muaj, ose mund të marrë dhe faturat e një viti. Sa më e madh të jetë periudha, kohore, aq më e madh është edhe kampionimi, aq edhe do të jetë, aq më sakt do të jetë edhe përfundimi. Pra sa më i madh jetë kampionimi, aq më e sakt do të jetë dhe përgjigja e pyetjes sonë. Diçka tjetër që është shumë e rëndësishme është të përcaktojmë dhe shkallën e saktësisë së të dhënave. Pra duhet të ndalem pak edhe tek shkalla e saktësisë së të dhënave, është një kriter shumë i rëndësishëm kur neve merremi me grumbullimin e dhënave. Pasi nëpërmjet shkallës së saktësisë ne mund të marrim dhe një informacion sa më të saktë. Pra, në këtë rast, pronari i dyqanit mund t'i përafroj të gjitha shifrat në të mitën më të afërt. Gjithashtu, është shumë e rëndësishme për para se neve të bëjmë një anketë përfundimtare, mirë është që ne të bëjmë një anketë pilot, pra ta pilotojmë kryesisht atë anketën në disa persona, sepse në këtë mënyrë neve mund të shmangim të gjitha keqkuptimet ose pyetjet e formuluara gabim që mund të ketë kjo anketë. Ky është mësimi për ditën e sotme. Aty në tekstin tuaj nxënës ju keni shumë situata problemore, shumë ushtrime, mundohuni që të zgjidhni detyrë shtëpie dy prej tyre, jo të një shkallë vështirësie tepër të lartë. Ju uroj një ditë mbarë.